kthemi ke fjelli i kësaj historie. Përse duhet të krijohej ky incident? Përse? Përse me aq më shumë kemi parasysh edhe subjektin, apo jo? Zoti Beleri ka qenë proceduar, ka psuar një proces, apo jo, në shtetin fqin, në Greqi, dhe pavarësisht se është ka dali pa fajshëm, nuk e di, u lirua, por ka psuar një proces për një, për një shkak shumë të rënd, për ekzekutimin, vrasjen e ushtarakve shqiptar, kalim të kufirit dhe ekzekutim të ushtarakve shqiptar. Dhe ai është akuzuar dhe ndërkohë janë, ka qenë një repart i tërë aty. Çfarë ka bërë shteti jon? Ai erdhi, mbasi u lirua nga gjykata, erdhi në Imar, e kupton, dhe opozita jon. Pra ju shkoni në Gjenese për zgjedhje kandidaturës së Belerit. Po pikërisht, po këto janë nga, prandaj thash, ka ardhë gjendja këtu që ne na ngelet vetëm të shojmë se çfarë do vendos politika. Dhe unë kam të qartë se çfarë do vendos atë të cilën do e caktoj Athina, nuk do jetë një zgjidhje në favorin ton, dhe ne shënojmë një minus tjetër në atë listën e gjatë të dështimeve që ka politika jashtë shqiptare. Një marrëveshje në tërheqje për Lembroni.